Ne nuk mund të cilemi këtu si kur jemi para një feste. Në datën 8 dhe 9 maj organizohet takimi Bërdobrione në Tiran, mirë po në të njëtën kohë në datën 9 është edhe dita e Evropës, por ne e dim që Evropa është themeluar mbi një nga shtyllat e saj të forta që është antifashizmi. Sa kaq që të dy këta politikan, qoftë Dodiku, qoftë Vučiči, janë udhëheqës të cilët kanë shprehur prirje të forta fashiste. Do të mbledhemi nesër këtu në orën 6 dhe i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të na bashkohen në një reagim paqësor, simbolik që do të fillojë këtu nga Vlezrit Frashë në orën 6 në mbrëmje, do të vazhdojë përgjatë bulevardit Dëshmor të Kombit për të ndalur tek korpusi universitar dhe për të vazhduar më tej drejt Sheratonit në rrugën përballë Hotel Sheratonit, i cili është dhe hoteli ku do mbahet takimi Bërdobrione. Aty ne do kemi mesazhet tona të qarta lidhur me këtë vizit, do mbajmë disa fjalime, do kemi dhe parulla në dorë dhe do shprehim kundërshtimin tonë ndaj kësaj vizite, sepse ne besojmë që për shqiptarët Vučiči dhe Dodiku janë persona non grata në Shqipëri.